Shumë e ka shoqe, na qëmë të ajak ka një arë qështë. Një herë një ofte ka gjithësysh do më zdo me pa. Me pa rive. Ose vjen, ose shkon, ose ja qëmë veç këta vetë. Ja, ja, rive ka djani matë malë se tunin, edhe krejt teshat na i vjen qëtash. Që e di bërë? Zemre. Krejt teshat këtu i ka të rive. Përveç nojnë, stash, a i vjen që edhe rive është dore djatë kur keni ju nevoj me shiku djani? Kemi riven edhe valiren, një kolegët e në. Aktorën, Valire Zenedin. Po, ka qenë edhe. Dhe bërën veç e thiri, Valire, jëmë të i ta prunë, ose vjen ajo të në mbanis, rinde. Hajde se dosti o ka të thirë. A më shumë mirë që për ju reka. Ryva ka pastru për hirtë parë. O, sa mirë. Ja ka për i thojtë. Pësiti, bre, po. Ajo ka qenë arsyja që shkardë, mandej puna deri, më pëmë të dhurata e bukur. Absolut, po. Si ka reagu Ryva kërë ka marë veç që je konstatuar? Shumë e konë interesant se në konë të Valira, me besorti, në konë me nejtë, për qef, edhe une që jam trenire që nuk ho e qëli një raftë dhe poshë në 7 days, edhe tashu u 7 days, ose më në këshyrin, sot diçka në regull. Edhe veç i ka shumë, Valira, besi skeutu, veç i ka thonë bleja një test, ma kam pru rive asme botës, në tash nuk e bojmë mërë qëpartë, se s'ko shonë, edhe që ati të shtrova shumë. Edhe ju, edhe hajë thaj se përbojmë. E bona dhe, do pëtuna dhe rive, e ka posë testin e përbojmë. O, zëtë mi. Shumë. Edhe ti se ke vrejt këto, nuk të ka mundu diçka që... Jo, jo, s'më ka mundu vesh në shqemë. Dishka posha më hajtë në shumë, dishka... Të shtu dëshira më në shumë. Ta shregojmë në një rast. Isha të je që u për vikend në Gjilan të familja vetë, edhe në kjerë. Oh, pa qa po vjen era të rëshi. Po vjen o va. Të rëshi, va. Që më t'i hatë të rëshi, që ka ma interesantë. Edhe mas një ove e kuptum që veç është të zonë. A je fiksu kështu me na ju shqim gjatë posë? 7 days. 7 days. 7 days edhe Haribo. Edhe Haribo, po, që ato nuk e din. Atë këshijat, po. Qëshja të lerojsh e vetës të e di që ti je strikte në këtë punë? Jo, atë dishko, është ma interesant. Por asë me marrë vërshjem, sa dzoni hajshja si tinza. Kështja, kuna jam të i hongër tinza vetës. Hajshë të rapë, më shena i kush. Po, i ki prej vetës, më së më shë. A me din, është të tinza hajshja edhe, po, shi. Dishka së të në regull me mu, po, asë këm, po, asë Nështë ta kjo aspekti që ke ushtru gjatë tërkosë dhe trupi ma i fort, ma i pëqeshëm. Beshë në kërëm shkuve, ti e kështë bu gati edhe zemra. Po më ushtru e me pesha, me sana, krejt. Edhe o konë super, që e duhe i ka orë fantazi. E qësh është kjo mënyra e jetesës me qenë, letë themi strikte, është ndërshëm? është shumë e mirë, se në natë adaptu ma ato, në një na keshë ko ho keshë. Po një ditë njofë të bëj, për shambull, absolut po një ditë. Amo nimi keshë me vetën, ose pse hungra, pse... Se na realisht e dojna ma shumë vetën, se ushimin shumë të në rasta. Po e dim që ka na bëna jo mbrana. Tani ajo është shumë e keshë. I farfume, po dhe pes shumë e mirë. A i e kështë strikte edhe ndaj tjerve të afrëme, për shambull shëqëri, familje? Po, ku shkejnë kujshi, e kena një Coca-Cola, se po vje faria, hekni. Po, të shpija, jenë para gjikuse, kogja si shumë, po dhe ata hojnë mi, nuk është që hojnë keshë.